pishman me njerë që i martuar me krye madhin? Jo, nuk jam bërë pishman, sepse mendohet për sfida dhe vëshirësit me të cilat është karakterizuar e gjithë karriera ime dhe jeta ime, mendohet tani të kesh kur vetë në shtëpi një grua që të thotë mos e bëj këtë kështu, ç'të duhet ta bësh kështu. Andaj do të ishte diçka jo shumë e dobishme dhe interesante. Monika është një njeri që i do sfidat edhe edhe që ju shtyn më shumë për këtë gjë? Jo, nuk është çështje shtyrje, po është një frymëzim në momente të vështira. Kur dhe momentet është një moment pak tranzicioni këtu për partinë Lëvizjes Socialiste për Integrim. Mund të jetë Monika Kryemadhi kryetare? Tani, Monika Kryemadhi mund të ishte çdo gjë sot në Shqipëri, qoftë nuk do të kishte qenë bashkëshortja ime. Për shkak të këtyre rrethanave, kufizimeve që vijnë prej kësaj. Për shkak, po normal, ne duhet të respektojmë edhe ndjeshmëritë e ndryshme e dhomë, po pa dyshim që LSI-ja ka disa figura që mund të drejtojnë dhe ajo nuk mund të jetë e vetme. Nëse po kthehem sërish tek se thash që intervista sot më nuk do ketë pjesë të zhvillimeve politike, ndoshta kur të vi kryetari i ri i LSI-s do merrem politikisht me të. Kur e keni njohur për të parë Fatos Nanën? Kur e keni takuar dhe si kanë qenë marrëdhëniet tuaja me të deri në vitin 1998?